شنیدید دیجیل به میرسی وین کانالین تون اونیم سیزی اونیم ملینی باش که میستیزی رنیتیل فو ست کانالیان وی که میپروهد نیه سوپر سوپر بلوگ ست کانالیان وی که میپروهد نیه بلوگ که لیشینی of Bryce نو هی که می ویزیتو لاغو دی Bryce لیشینی Bryce بار Arsmoni, non ti mai visitato te. Ah, no, perché ho detto andarla a visitare. Ah, vabbè, sì. Non ti mai visitato. Arsmoni, tal babbo. Lago di Bryas. Lago di Bryas. Bryas. Tu e Bryce, look at it. Poi mamma mi ha detto Bryas. Lei. E... Bryas. Of Bryas. E the outfit of today che mi vesho che fa il pancto se che mi marte Zara se che tu c'è detto ma ci fa il pancto vesci Stacy vesci Beatrice e the ta jeans te barda me post che mi è top sto do ja trego in pack ma vo un kurt che mi ma va z se do ta hesi felpen tani che mi bo pack me cap e per email bogo dove pakai lighter tu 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 e da bode e de tani do ti che me hunger mi es mengesi mengesi te hoteli to e de una fado di che mi do do ni se ni e de you do vini me ne te me io tu ci fai una fa e mia Merda. Kisha ne za to. Kjo ne vla pak nga lule. Lule, lule. Si qapami e bukur që kemi. Tani do hajmë këtu. Klip ka frikë që për i vikim për i pak vitë për kërgjë. 20 euro për në merë. Për gjithë dita. E pas kam me uqo. E pas kam Superman që tu. Allora, loro possono parcheggiare qua, il parcheggio costa 20 euro, già 20 euro. Oppure c'è qua la navetta che va, dopo le due sono le vetrine, posti, il camion qua. Si passa il camion, il German, il camion. 5 minuti, così in due. Senti, kështu që po thoshim që parkexhet e lagu ishin plot edhe nuk na lan të hyjmë. Edhe kështu që erdhëm këtu, ke ky veni pak më larg, duhet të parkexhoj makinën këtu edhe edhe do të presim biletën edhe do shkojmë autobus. Kështu që tani shohim çka kam hëngur këtu, veni është fantastik. Ky është na vetë. Na vetë autobusi. Është autobusi, unë pse kjo stisi, mendoj se është me me varg. O stisi thoshë unë është autobus. Jo, jo, do ikim me varg. E ishe edhe lumtur. E lumtur stisi. Jo, e më normale që jas me të lehtë makinën. Jo. Ja, veni fantastik. Ah, ka thone, o guys, është una Shikoni se kam veshë kamerë. Ja, do t'ja tregojmë pastaj aty ku të në Mrena. T'ja tregojmë si janë veshë. Qo, mama? Pastaj se të pret autobusin. Po presim autobusin. Ele? Po. Kena profil numër të bus. Çfarë? Noni, noni. Kemi parkuar të makinë sepse s'ka parking aty më në sipër. Tani ne të presim edhe pak. Ne u ngjitëm në autobus, ja edhe Stacy. Elenin nuk shifet. Janë fund
devi bere, vieni di qua. Non vi vedo. Ah, è qua. È da me po' video, se sei scimmato. Si può mascherina, mi sono dimenticata la mascherina. Kismet. Do t'ja tregojmë tani ozot, ozot, me kujë. Guys, shekim vesh këtë lenja fare ma orë. Kanë fikë se bilë në rena. Ma pa vim me me gjinësa të barda, kuca, normale, medale. Ma mi ta bëjnë gjiro me barken? Ma? Ta bëjnë gjiro me barken? E se ta bëjnë vërë, më duke se pas ka shumë njërë, sa? Shpesim pa. Nuk të tregojmë se është të kajës të si. Në vërte fantastike, prishni vjatë fejë. E spoilerove, vabbè, shikoni sa i bukur shi është. Fantastike. Mama, këto po deshe mund të futesh. Kur deshe në lago de la Carezza. No, sigurisht janë tuta nuk... Te vidi... Ramazhveta në legje. Cajde, është bukur vete. Opa, o, qërtinte. Apo me ramrejnë? Nani, është bukur vete, aman. Do jetë akoma ma fani. Vuh, o, tia. Allora, per remare questa panchina qui, se vuoi qui, unë si gjithmon, kam frike. È molto profondo? Sì, 36 metri. Oh! Però non succede niente. Come non è possibile ribaltarla? Dici? Atyre. Unisëm? Atyre, kati sa gjyra me thonë. Ujti është e feltë 36 metra. Onë me lenin dina edhe notë. Mami. Edhe nami? Mami nuk dija si gjyra. Ma si gjesti nasë? Dai, o mama, ti dime një të sipër, dai, cioè, non ci vuole tanto. Ehi, bea, këto ti, bea. Metti la mascherina. Ashtë shumë bukur, shumë bukur. Ashtë vendi me kulushe. Kam një vit që kam desh marrë këto. Kemi përmëtukur di kingën e babit. Edhe u bluku nga koronavirusu, u bluku të gjohë edhe. Sa bukur. Atere, shikoni kë është me vërte, si me thone. Tani do të hedhe të shikoni, gjau ka hedhë një herë, do të hedhe të edhe një herë tjetë, shikoni. Zihet. Wow. Mama. Po nuk e ftoft. Atere, guys, ne kemi marrë 2 pizza edhe pak patatina për Beatrice. Mrapa do të bëjmë me kukuzina
Tani po hajm picën, e nuk kuptoj sepse kam vetë ta damate, sipër. Okej. Okay. Gajo? Damate. Domate. Da. Domate. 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 Bravissima. Okej. Okay. Kur kam qenë vogël e kam pas thon domate. Domate. Domate, domate. Dy o me dy o. Kurse janë domate. Tani po hajm. E la vita non salta? Proprio, ma sì, si c'è. Proprio loro che... Atere, ragazzi, ci conosci, io mi bevo. Non è che ti fa la segnalazione per dire che non è fatto. Che mi, me vertedo, c'è, o che mi turme, tu sai se iste che è? Jandu bova, shavash. Lo sai quanti ce ne sono che rompono l'anima? Ce ne sono molto bocce, ma da vas? Ogni tanto arriva una segnalazione. Zoti, ma di mi cret lac, cinza, fet. Non so se sono piscine, guys. Sono terzi, sono terzi. Chiamate a noi. C'è il terzo. Sta andando male. Atyre, guys, mami sa është ora? 23 e 24, po shkojmë 10 e gjysë edhe pak. Okay. Edhe ne kemi hikë. Kemi hikë me Donald, me marë disa gjëra. Me hunger. Me hunger darker, sepse nuk kemi hunger asi gjë. Edhe kemi pakuri. Se s'kini hunger? Sepse... Kemi një të pishina. Dhe i norën 10, gati. Gati norën 10. Edhe mami ti ka pëllë që shume. Pishina, po e vërtet që në... Po, pra ishte shumë nxehtë, ujti shumë i bukur. Po, shumë i bukur. Edhe kishim pakuri, edhe kemi ikë te McDonald Deliver, çe McDonald Drive. Mama, ti piace? Çfarë ke marrë na? Ke marrë këtë paninën? Double chicken con patatina. Edhe babi. Edhe na ra shi, guys. Shumë shi. Shumë e vërtet. Edhe guys tani pritni, po hajm pak edhe më pa, do bëjmë mbytjen e videos sepse do shifemi me një video tjetër shumë po shumë i bukur. Mirë ngjitur të gjithëve. Kjo është dita e rapa. Ne dje, nuk kemi haruar, u kemi në kazan gjumi, sepse një kishim ftofte edhe ishim pak të lovur. Sot të do hikim me një vende, se akoma nuk kemi... Sigurta, se ku... Nuk kemi sigurta, sepse do të zjedhim akoma nga dy venda. Si janë shumë të bukra. Shumë të bukra të dhja. Edhe tani jemi këtu haranti me hunger mjesin. Me njësin. Këtu unë kam disa fruta. Kam shalqi, ananase, rushe edhe doqe. Aja, Beatrice. Baston të vjerë. Baston të vjerë. Në kam marrë një brioche me fishë. E kemi gjetë u fishë. Dje nuk ishte. Jo. Ja jo. Sot i gjetëm. Sot po. Mi ka gjetë mami. Mami që të gjetë. Edhe një gotë sukë sutash. Sutash. Portokal. Veç me orange. Portokal. Portokal. Po, të mërë. Gjithë qka, po nuk e marrë një. Si shi shi. Okay. Una forchetta, një piru. Ah, che mi è venuto alto. Sì. Ne tani vju lejme, po haj me ngjesin ton, edhe të shifemi mrapa. No, e vi generaves.
sepse ky vlog do e mbyllim. Do e mbyllim këto sepse e vlogu tjetër do ta vëm me dhe vendin ku do të ikim. Do e zbulojmë në vol sepse si u kemi thënë akoma nuk e dim as ne. Ne vi pushim bini subscribe, bini like, follow në Instagram edhe në TikTok, linku pas në info boxi. Sepse super video do të vi. Nuk do e zbulojmë, kemi dy vende që do zgjedhim se ku do shkojmë. Rini këtu me Stesin edhe Elenin. Edhe do të dalim fotot e të Instagramit. Se do dalim shumë video edhe fotot të tjera shumë të bukura. Ne ju pushim, ju duam shumë, love you so much and bye bye. Bye. Bye.